Όχι, όχι, όχι. Μα σε λέμε δεν είναι αφελησυχού. Μέχρι τότε εφηλόγα πάχ με ζιάρ, παρουσίασε ψεύδι πόντι, σκοτώνει προ ψεύδι νεκοσόβου. Ούνο, εμπού αφιάδρυνε από κάτι την τελειώδη σα Ισλάμι, με σαν ένα σφύριο, με την αντιεκίσα, με το κεμπρά, σε ψεύδι από του κουμπέδε Πεσκαβίτσα, με το κανένα φωτό. Πάσε δεν το κοσόβα, μου μπλα το αμπιντό με γιάνδι τζιτ, δάζε με εκφόγητέτ. Ρεδιά μου, μόνο φωτό να πάω. Φώτανε πάλι. Α! Δάτσε και λίγο μεν, κρύβεστε μια νερή και δύο βρά. Εις αρεστούαν μας, παρασύωσε ψε συμπάς κανούν Ιταλοι χώντες, κρύβεστε μπάς με διάλι, τι έδινε και λόγι μου, δίκη πω, συμπάς κανούν, συμπάς κουβόνι του μάλευε, έλα πως δίκη, έτσι ότι βρά. Ε, βρά. Η βράδο στα ουδέ και αυτό το σύμμα στα ουδέ. Δύο Ιταλοί, δύο Ιδέα θα τέλειω κάλλι, δεν βράσει. Βράσει και στον Ρωσέν μα. Ρωσέν, το Ρωσέν, με δίτ. Βάζει αυτή η μπάρ. Βράσει και ακμάρι, δεν ακμάρι. Σουν καν δεν είναι και ο Θεό και παρά μια πέσιμη διέτη. Καν φόλιο τεχνη ράδιο και μισή δουλειά δεν θα ράδιο διαμπτρή, δεν κάνω δε καν μπερθύριε. Μπούραβε το μόντσουρ του περίοδ, κλέρικ κατολίκ, δε γύθι... Να βέβαια μέσα στο τότε, το γύθι στουράβε. Σοκυρόρε δε πολιτική αυτή, τον πλήδεν, δε το βεντώσιν, αυτό και κα βεντώσουν οι δρυσσούλοι παρατρέχινε τα βιέτες νεζουλάτ γεροκάστρες. Αυτές μαρβεντίν και το βρείτε δεύτερον τώρα, σε δε κουρκούστιετερ, δεν κοιόι καν πρέερ με μνήρα αψολούτε βράσιετ εδε σούαρετ εβε στον αβεκτήρ, σε σμούντον δωστή και ο λαϊν κλίμ νε μάλλου σώβε τον πρίτε μουν βελε. Κάνι δεν με θέλουν, ξέτσι. Πρα και ο πούντο, για να αγαπούρε το γράφω τα σάλια. Τίποτα αναλύζω, βέβαια. Βράζε μου δίτ, καβιλούα να μην την είμαι εν σε έναν τέτοι δεκάτρ. Πρα κούφιση μπάρδι, και κοιμιατού και σηκώματου, καβλάρ λάνε σαν μία ρίτσι. Δεν κοιμάται εδώ η Ιταλή, κάνω κάτω με δύο τη βράση, δεν σας δύο κούπα να λέω. Με κι όφησε μου κούπα. Κούσε, οι αβουκάτς. Κάς γίνει, κάς γίνει. Από τις γίνει και έκαν δεν το πάρε τάν, το μπούρατε μόνος ούτε λαμπρίς παρά τρεχινίες. Το βρείτε ντόραση, δεν το μέρε βενδύν. Ψε το εμπερκιό. Δεν μπέρσε ψε, νουσε το βράση την ηλικία την παφάει. Με κι όφησε τι βαζόν ακόμα και το μόσο δνός ντόραση πορτουθούας και μοριχάκ, ζωτρί. Και που ζήρε την ενημερία. Μου πατώ τη στήτη με ακμάρια. Δεν τα θέμουν. Με κι όφησε τον μπίδε δεν τεβεντώσει και φαμίλια εντόραση, με γη, την αυσά, την τοσπονούλε, με το μετουάν τζέπε. Μου και λένε πασουλία κατά λίγη, γη σκάσε, ψεκάς και μου λίγη εντέλει, ατέλε το πρίτε του διακμάρια. Ντούσε μου πρίτε. Αλλή, τα πούμε ποιος μπορεί. Ποιος μπορεί να κορεί. Με μπεστέτειτε, προφεσόρ, αβοκάτη, που θα μου δισκάνε, θα κάνουν οι δίπρς, κάτω σε αυτό που ήταν η τεμπεσέντα, δεν ήταν τα τεμπεσέντα. Δεν ήταν μαλλί με γι' αυτό. Παρμαμέντα, πριν στα κατελώς, ως μην εφήσεις από το κουφιζούαρ, αλλιώ βράσε τη σκάσε, ούνε μου τα λάδα, εγώ βράσε ο κουδούς εσύ σκάμε. Λοιπόν, αι, φαινόμουν, εδώ πρέπει, μου σε λέγει, εσύ μου σε τεντάει, παρμπέει, παρμότε πεντάς, λέγε, ή ως το, ποιο είχε καθάς φαινόμουν. Δεν πασέν, βέτε μου δώρση, ως τέτοιάρι. Μπήνε έδον κουράν, μπήνε σέντ με σημαίνε, θούγε, δεν τον δώσει αυτό. Η βράση θα το έκανε λιγούλερ πρώτο πρώτο το έκανε παρμάκιν. Και τρεσβούν τα έτοιμα να χάπουν πριντήτ, πρώτο δεν τον δώσει. Πάσε, σκλά, η γύρω με τη γύρω, σκλά, γύρω με γύρω, γύρω με γύρω, σκλάβ με σκλάβ. Δεν μου τέσσε αυτό. Και τότε, εδώ πλάγα, κάτω μου σπουμπλήνει, το θα την ζέρει νησί, γύρω με νησί. Με θα δεν είναι δάμ, δεν είναι δάμ. Πρέπει να βάζει, βέβαια, να σε καλό μεσούν, σε ψεμβάφ, και οι χακμάνες πρέπει να κρέσουν φαϊτόρ. Κοστού και αμστιά στα κεφαλιά. Μιλούν από πανταλούα. Σπέσε το βάσιμο, τι έχουν πέσει. Για να σε αξιώνε και βεντώσουν γη φύση τα τίτλη, δεν θα βρε τίτλη, παφάει. Αλλού κάτσαν πέρα τα φρενούν. Εδώ είσαι κάτω στην Ιλινιού, εδώ είσαι πάνω στην Ιλινιού. Έκανε πάνω στην Ιλινιού, πάνω στην Ιλινιού. Πάνω στην Ιλινιού. Πρώτο. Μπήκε από τα δίκη. Πρώτο. Δεν το βρήκετε,
ai nuk vret. Nuk vret, po shte qarë. Po kështu vret, ai nuk vret, po shka gjithë ose pa guan lajnë, apo përshiri, që shkjo. Bësh me rizikë, bësh me rizikë me studio kanune. Bësh të rikëthemi, të studion kanune, se nuk kemi qëtë. Se të studio i drisullin, ose papazullin, të drisullin, dhe kemi dhe një në dybë, se kam një shkëmërbërë të gjitha të gjithë, si pas kërhinat. Fa të atje të lutëm? Kjo është një vrasje makabre në brëmë në orën dytë natës në Sukth. 28 vjeçar, është vrarë brëmë në makinë, ata kanë që snajpera, usalar, kjo ka që mëj shokë, nuk e kanë vrarë shokë, për kanë vrarë fa. Flarën të dërishit të vetaj djali, 30 vjeç, papër që dhe në penar, pra një hapta gjesh. Zda që si shpengohet në Shqipëri, e gjenë shumë letë. Kjo shpengohet që shtetë nuk betë në bledë armët. Shteti nuk do që të mbledhë armët, sepse armët mbledhën shumë kolaj edhe kontrolohen shumë kolaj. Ore, si shpjegohet kjo polici që ishte një tishtë kanë armë, më thuaj mua, ndodhë në vrasja në Vlorë, mbas 2 ore gjendet makina Djegu në Kalinë. Ndodhë vrasja në Durrës, mbas 2 ore gjendet në Ishëm. Ndodhë në Mirdit, mbas 2 ore gjendet në... Ta thëmë mu. Unë e kam thënë e them dhe do e deklaroj prapë dhe sot këtu. Policia është bërë sandwich. Në mes është polici, për balë ka kriminelin, mbra pa ka drejtusit e korruptuar. Nuk ka fajt polici. Polici të kanë prerë duart e lidhë këmët. I thonë këtu më të folë, atje më të shko, atë më të ndiqë, fajt është të kupolla e policisë shtetit. Fajt është të kriministri. Shqip, troqë, qartë, sajtë. Nuk duhen të alë. Se kanë fërë të komendiotë, zotëri? Në mështetit, dhe kësa nuk kam argument, po nuk po përmendim për personal, nga përvojme personal dhe familjar, 30 familjar, që elementet të caktuar dhe e kam drejtuar dhe gjithë drejtoj shtetit, segmentet të caktuara që në të lidhën me këmi, eksiston dhe në përvojnë e Tiranës. Dhe o, më hape prokurorët, Ja, dëbemi të prokurorët se zbëm. Po, e kam konfetë, e kam e përbërë të nëndës, kam argumente bilionet se kam u gjyqë. Po, sila, sila. Kile rase që prokurorët të nëmëruar krim, zotri. Nëmërin krim, nuk meret njeri nga. Nuk kam rase përbërë që kam gjyqën të familjarë, se më kam pushtu 4 apartamente. Po, falëshmë. E kam mirë, ajo... Hetuesia që në shtatorë, me në 30 ditëve, me në nërës, që mas 4 vjeqë, ku ka dhe ditë denuncime tjera, në 2019, në 2021, në 2020, në 2021. Pas të e hapë 22-shin, e hapë procesin gjysorë. Bëne, në shtatorë, të është në janarë të 23-shin, e ka shua. Dhe e zvarrisin, pëse për të dhamë që e të mërë, fajde, i ka qëtë me qëra fajde gjimë, që i ka vazbërsh, që të hasi për të riprodhoj. Dhe bile, këtë gjyqë e kam ba me 2.000 mëra, unë kam kërkuar që të bëjtë me 2.000 hapëra, dhe bile më nësëm që më parë, me thashu, a jam... Mahmet, Mahmet të të thashu, za që kemi një fëtë tjetër. Kjo është posot, janë kamur 50 kile dojë, në rëmë, 5 janë shqiptarë. Janë të shëqëruar dhe të mbrojtur, dillo zotri, po të thejë e kam thënë dhe e tjera për e të prapë. Se, ka të shëtë një drogës këtë e drejton kupolla e shtetit. Me me shkërënja me asudonës, e kërë. E drejton kupolla e shtetit, nuk ka burdhë dhe me që i diskuton këtë, sepse po të dojë shtetit, policijës vaton në ligjë me njerë. Ke policijës të lagjës, policijës të fshatit, të katundit, i din të tëra. Policis i ditë tëra, po nuk mund të flasë se po foli pusoj ma puna. Dhe kemi rase që kanë foli policis dhe janë larguar. Këdhe policis terrorist, që shefi ishë shefi komisarati të përnë në sivete në mëndet e gjusëm të natës, në dzirë kytetarët, 4 gra i dzirë nga shpjene i qonë rajon, Armand Kodi, e kini shefet, e ojqin nga të përnë e qonë shef krimesh në komisarati 4. Êshtë për i thërmë një tjetër, është kupolla e policisë shtetit e korruptuar. Nuk janë policë të thjeshtë, mos u bini qa policëve. Janë 300 e ca familje policës që kanë betur pa burë dhe pa babë. Shumë asak. Dhe asë politikan, asë dhejtu si lartë i policisë shtetit. Pra, këtu duhet një kose madhe shumë në gjithë kupolle policisë shtetit. Kompetë të njështë e bëndshme, të largohë njështë e korruptuar.
Nu, eu le mbështeti sa unë. Ka tre seanca dhe pare të gjyqë që kam për apartamentu, nu nuk jam pranu nga asistuar qëftë edhe si në gjyës, për bëhet me dirë këmullora. Kam bëhet e kësë kryetaj gjyka sa shë që, pëse nuk pranu, pëse, mirë, se nuk quen palë, po unë jam babaj, dhe apartamente i kam nëmër të fmive të mi. Të shë e thëtë, jo nuk je palëti, po unë jam të mërë kësa shpije, të shëfën, dore mu, pa të mërë, dore mu minu, të di shëtë, kam avokatë, avokatët janë të shqitu, avokatët në përgjë, shëfë, avokatët në dalë në tërë, i kam dalë në tërë, tre, fyshë, tre kategori, të shqitu avokatë, dore mu minu, avokatët janë, një pjesë e vogën, shumë e vogën, një dhe të përqish, në drësë dretëve të mërë, a që nuk të shetë, pjesë e titër janë, seksar, dhe një pjesë e aj që mbron kriminelin, aj është vrasës me pages, për një barës me vrasës me pages. Foto tjetër? Kalan një foto tjetër. Po thonë vete, këtë dishenca ka 5 vjetë, 4 vjetë gjusë që një majë, pëse mi ka hapu pushtërësi plundër. Foto tjetër të lusë? Kaluam foton, se kaluam së foton. Foto tjetër? Ja të lutëm, kësot gjukata përkërua nuk pyrët se kushtët. Dhe unë kam parë rastin e zotit Zace, të cilën e kam përkërua media dhe kam bërë cop-cop. Shikoj në rëmëndje. Po. Shikoj në rëmëndje në gush. E shikoj, shikoj. E shikoj? Dhe prokurori kriminel Lorenz Mërkuri, e quen që është mbytur ajo vajza nga ujë. Asa e kam militari i fytur, në shikojë, se duke qartësisht. Foto atletë regjia, lutëm! Më ndërë foton! Regjia! Kam këtë foto, Zace? Më afro foto t'i kështë se shikojë? Po, asho se da më do, më afro t'i foto. Që ta diskutojë, po. Zace, kjo fotua, se do të shikoj dhe unë tani që të kashtu. Kjo foto është e aeroportit Kuksit. Humbjet e tia, pa kjo aeroportit Kuksit, humbjet e tia, për të ditë janë 1.5 miliard lek, ose 1.5 miliard lek. Kam shkuar gjep të liramës. Gara. Po nuk, dhjo, një qindak nuk ikën në arke shtetit, po së bakin gjep të liramës. Harojni. Jo më kote kam gjerë, se neve ta nuk duham dhe me njërë për vjerë. Nuk mbaro të shpënduria shqiptarë. Sepse ka akoma lek shqiptarë për të vjerë, dhe aji me të të pëndërtonë, për djetë lekë shqiptarë dhe. Pse zbërë nuk në dëllë në mika e që i duhet gjithë trajinës. Po me të për në aeroport në Vlorë që si vina zdrejtje të punë. Se atë ke aeroportin e Tiranës, jatë ke ke dhe të Kuksit, jo më jo, i bënë në Tirana për të vjerë, pik, dhe s'ka kush i sot ndalë. Do t'i thonë ndalë, shumë shpesh, t'jeti sigur, e dirama. Edhe ju me t'jeni sigur, sepse i ka ardhur ora për t'i ikur nga pushtetit. Qaj e Zace, vota i përkthejnë. Kjo foto tjetër lutëm, e që e dhja që të sedhë në manet. Kjo është dhjo, është të thonë që fëmi dhe registrohen, registra dhe në online, për shkolla. Unë kam dhjerë sepse sot, më susët, dhe vëzëm që si ka registruar fëmi, ka 5 minutë që më nështuar. Kësaj që regjitë të vëzëm. Po, fëmijët janë pa registruar, pa gjithë, gjithë të gjithë nota, gjithë se që bëjë. E që dënë si që a këta normali. Ministrinë e Arsimit e ka pushtuar një grupë studentësh të Universitetit Rumanisë. E bukur. Dhe janë ata duke filluar që nga sekretari përgjithshme ministrisë. E disa dhe kemë përgjohet për shëmi e nëlaj. Nuk e di. 3.8 milion euro. Nuk e di. Di që atyre janë hajdutët e diplomuar në Rumani dhe që qeverisim drejtoj Ministrinë e Arsimit. Janë, është aji sekretari Ministrinës Arsimit që ndryshoj ligjin e Arsimit Lartë, bëri ligjin 8.2015, në përmet të cilit shfuqizon të gjitha diplomat e Universitetet e Katë Keqarët e Europës. Mi distyre dhe të dy fëmijëve të që kanë bërë Universitetet e Greqisë. Po, po. E kam denoncuar, e denoncuar nuk me njëri masë, sepse, thash, është matja në kushtetë mo. Ore, kre mafiozë i Shqipërisë është e Dirama, pitë!
Shkondarci, ma rëndonë kryeministri. Jo, më ke rëndonë, kryeministri ka një piramid mbi të cilin jeton. Shiko, kam se një fjallu, i pasarohet me rëzë ata që vrau shofje ti. Se, sepse ata e mbajtën, ishin ata piramida që e vrunë në krye. Qartë. Rëva primir, ata mbajtën në krye një gjatë. A të gjemë 2 minuta. Edhe sot, po kështu ke. A të gjemë 2 minuta. Figurën a e këtu, qa më ke ndjera të... Kam që dokumente, nuk e kisha planë figurë për kështu, po të shirë dojnë me këtë rastës, kisha alë për të skabisën, për avokati. Kemi fuqka. Kam një rast. Ky është vendimi i gjykatës së lartë, filluar, që a vendos. Figura të tuaj të lutem u dhe. 2007, 2006, konata ime banë se i pushtë, për qështë e... Indemë në mësër, të bërë se zotit liga për ka presjelën, më e i mërë po të. Të ka është një tërë avokati, zotit i dhe. Në më e s'ka për në avokatë tjetër, është tjetër, se në avokatë tjetër, për në kërë. Në e një avokatë tjetër? Lidhë me përgërin, lidhë me përgërin. Në 2006, në procesin për numër 36-13, 16 vendimi i prokurorisë Tiranës, 2006-16, një lafus. Vazhdo me drej në 2014, procesin gjysore, në tre shkallë. Gjeri shkurt. Dhe në 2014, vendose që do shohë vendimi gjyfasë. Ja, e vetëm një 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 Dime 14 është mërë këtë vendim, që të rikëthet qështë, përgjëveria nuk zbaton vendim, nuk ka zbaton vendim e gjukas lartë, datë 5.2.2014, që vendosë shfuqizimin e vendimit të 2006-ës. A sot të shi, në 2023-ën, nuk ka i fillu hetimit. Dhe nuk bërë filloj. Tëj, edhe pas karkesave tona, dhe aje që është më rëndësishme, në 26 qëshorë të 2019-ës, unë zbashku të letër në konatës që ishte asë mundur, dhe dërgova në 2005, në 25 korrik, 2005, në kontakt me prokurorën, kërë prokurorën, i thash Elizabeth Rimeri, thash zonjë, konatët ka dërgohë këtë letër, pëse s'më ka e këtë përgjigje për një vitë, jo, tha, pësë më ka arë, po thash, po kjo letra, e përgjërës përgjithme që e fejlojnë nga rëzik të dojë. Një minë asë më ka ardhur, me qaj e dërgove? Nga dërgove në dojë, këtë një, ajo e dërgove në postë, pare një vitë, thash. Ajo që ka vajtër me postë, kështë dokumentin e postës? Dërgo. Nga, i dhe i atë kërë që e ardhur? Se shumë, për, dëgjohë, për letra e përgjërës përgjithme që i ka të dhërgjë, e këmë shumë për kompetencë. Dhe këtë është të ka vëndë sekretarja jote? Në mundë, atërë e thashë, dëgjohë dhejnë. Kënë dhuzë batoni ligjet, në regullë, spajë në zunë të e fillon funksionimi shtetet ligjore. Kënë dhuzë brezoni, hëllë spajë, këtu zunë të ane, sos shtetet ligjore. Në sos shtetet ligjore. Asot, mas në një mund, në 26 qeshorë dërva dokumentet tjeret, pas në në mund, pa bom 32-3 dit, në vraku në ati, se nuk e di me në formë aksidenti, nuk mund duke cakto një njësë si e qyshe, do të dhëzhin, sepse, në që edhe këtë ekspertizën, në të datës 18.2007, që thotë, konkluzione, në ekspertit dëgjohë, i qendës shkencorit në rëgjës një njësë the ekspres, nga dritan zotën, dhe thotë, konkluzioni, thotë, deklarim konkluzione, e më ndihemi Fatmi Gega, plotësua poshtë shqiptimur e tjetë tjetë, nuk është shkrimi nga Fatmi Gega. Në shkrimi plotësua poshtë shkrimi të emit Fatmi Gega, në poshtë e tjetë, nuk është në shkrimi një jetë krasua me dy. Për të mosu egzistu, për të mosu... Për të mosu... Jo, shkot deklarat në të rabe, sot si ku në këmba, të këmbezua të mëndin tim, për da moshesh. E për këta bëshë dëmbi? Fotua e Skavicës. Në vraj, në dhjo me Skavicës. Unë këmallë sot, në përta me Zotën Bejdo. Skavicën që ka forë është kishe. Unë jam prezident këtu si, jam kërë themelurës, ideatorë themelurës i shoqatës për mëjtë e përgut, e një disë dhe përgut drëndëzi, përgut ditës në drëndëzi. Kështu si person në edik, që të tëtë dhemi e një dhune e dyshit. Kemi rëzuën në shoqatën tonë, kemi në me përpjekët të gjithë të shoqatës. Kur të marrën me fotët do... Ne kemi anë në njërë,
vendimin e qeverisë në anët 2005-ës, vendimin e qeverisë Berisha 2009-ës, 2007-2009-ën, dhe vendimin... Një pyetje? Një minu, sa për një minu, e të Berishës për Skavicë në cili ka qënë? Në da? Fillimisht, qëndrimi Berishës për Skavicë në cili ka qënë? Ne kemi shkuar vëndishtë për të nëndërtuar. Ta të pyrit adire, cilë ka qënë qëndrimi Berishës? A e që të nëndërtuar Skavicë apo jo? Anullet. Fillimisht për të të nëndërtuar. Për të nëndërtuar. Falem deri të shumë. Por unë ka deklarua, sa? Zgjith për me dhejë, nuk duham më komend. Po është e qarë. Pra, një të mi të ndërtojt, një të mi të ndërtojt. Për e sa ka rejtë e ka të? Ta kemi bat 2 vjetë, në dhe në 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 Hidrëqim të remë për 4.2016 dhe në ato argumentit të mija, të rëshkemi të mija, në shkemi në parë që është në 2005, ndarë shqitës dhe mëgjës dhjubës e tjerë tjerë, në ditën vitën 2009, po kështu për shqitën e ta, dhe për mëgjëja dhjubës është të rëfi këntare, dhe në ditën 2016, e kam rrëdhë me titullin e shkrimin vëtuar në shtyp, Skavica është këthyrë në simbol, në sinonim të engjëllit të vdekjes, për të Azraelit. Bide gazetarës ma vëtuar, për njëna e në Azrael. Azrael, dhe thëmë, dhe Izraeli, për Azraeli. Po e sa që në fa të arë që, në në vijë, pësë... Dhe në vijë, po. Jo, jo, Gjebraeli, jo, është Azraeli. E nëse tjetër. Jo, se Gjebraeli është engjëll tjetër. Pra nuk e di një histori. Dhe, sa herë dhe të ketë fushata elektorale, Skavica dhe të banë në turizën e ta vili. Dili një zotë Skavica. Unë isha në kutës të Vlorës dhe i do brathiri që të mos grabit e të lëpusa sepse vdëhë ajo zonë. Dhe kemi bërë disa mjedhje. Dhe pra për bithire këte i dronjatëve. Edhe atyre kuqenë vetëm dizet e dishit. Dili një zotë të në stuaj se po u shkatrojnë të ardhmen e mipëve së të nipëve të uaj me atë mjedhje që do e bëjnë lumit atje. Unë të është i vini me këte, në 2021, që u hapë kjo me kompaninë amerikane Bejgjet, e qëfar që u cilë ka e? Beshter. Beshter, beshter. Këmë thëmë me popullë në dimit, o, e ka mërë Amerika, e su, e thëmë popullë. Se në ka mërë Amerika, ajo është në kompani, ajo është në kompani, si gjithë kompani tjera. Këmë jo dilin i zotë vëndit tue. Jo, popullë, o, jenë të leqëm. Dhe unë kam thënë, kush dojë dhe të mbrojë për në vetë mirë, zëshi të keqe në marshi. Gjithë se cilë... Gjotëri, dili një zotë më ditë. Po, dalë një zotë. Bejzotë. Malë me që shqyë se për shqyë se përsa të në ndërtojnë. Ta shikojnë, zërë. E dhe di brandë janë të përgjusmuar. E dhe këta janë të aptisë. Si ku do? Po, si ku do? Janë për ta. Janë blerë. Kisha për thënë të anumë që të mbullin dhe emisjaj? E kisha, jo nuk shumë shpet për të mbullin dhe emisjaj, se e kaluam emisjaj me fotografi. Vetëm një fjallë, edhe një fjallë. Këtëri, po dalë se... Një fjallë, vetëm, mbullin dhe të mbullin për skalizim. Argumentet, dhe për më nukëm thënë, po të ishte për të ndërtuar kështë në tërë sistemi kaluam me hoxha. Nuk kishte dur nane që mund, gjëllin të ragonë, po edhe me menduar, nuk ka përkorentin, një me ty e këdo. Po argumenti që unë labuën, sepse Skavica, ajo, Dibra është muzeqeja e veri lingës, Dibra është rreth kufitarë dhe i mbetet ish një Goslabinës njështë të vetëm, dhe këmë gjitha është historia një betë në dinë, po gjithë Shqipërisë. Se principata Arbit, principata Kasinobet, dhe gjithë historia. Një historia, mani, të një, dhe një, zotri. Para sa ditë është ushtaq në televizionin Sirinet, një emision i këtup që... i këtup që... Nuk gjëkojmë Sirinet. Të mutëm, se unë jam emër e bjemër po. Dhe i skridoj të vinë të më tojmë të më spjegojmë që ishte e emision që bëje e Lebiona, atje një emision i këtup që... një emision i pafitur, jo gazetaresk, që ajo mori të tyrin edhe funksionet e gjyqtari, gazetari, mojti zonjush Lebiona, gazetari ka një detyrë. Të digjoj njërën falë, të digjoj dhe palën tjetër dhe të lërë publikun dhe vendosi. Jo të vendosi është ti që vetëm vjetë gjithë komunistë për përgonatët dhe i fyrë e kuja ka qenë apose e kuja s'ka qenë shtëpia. Arritë sa të quash familje në Kedasit oficeri dali nga keveria e Ismail Qemalit, të quash UFO, tur të të vi, se si e gazetare. Po të atëmë shqip, ty dhe redaktorit që ka redaktuar e misë të qështë. Dhe bërë doni një fërë e shërë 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 e shërë
se të takojnë, me janë të detinu apo për më vetë, më të vetë të isu një do të diskutoj këtë problem, po unë e diskutoj e denoncoj dhe ty që ta marrë me shqiptarët, të kemë kujdes me emisione që bëjmë. Sepse ajo zonja ka fshehur faktet, dhe unë do të apretoj që ka fshehur faktet, sepse provat e pronës e kemi neve. Të gjitha e kemi neve janë paguar nga një bandit që ka kishtë uzurpuar teritorin atë nga një Sokol Vuga dhe janë venës që të mërën të përtetur. Tur t'i di. Kishe në numera tjetër? Kam numera tjetër një numër prokurori. Po. Desha në Saran. Po. Në Vlorë. Po. Është vrar një vajzë në 2019. Po. Në mars të 2019. Është vrar, është mbytur militar, ose me telefon, nuk e dimë qa është mbytur, në makinë, duke që në makinë e unë është mbytur, personi që ka mbytur ka që nga bapa, kjo e s'ka mundur të rezistoj, sepse personi që e ka mbytur ishte sa gjysme, sa shishe është ai, nësa ishte 1,70 m vajzë. Dhe prokurori Lorenz Mërkuri, që ka dalë, është tërua nga prokuroria, duhet të merret nga spaku në hetim, sepse ka mbruar një krim. Dhe ekspertët që kështë nëzirë Lorenz Mërkuri bashkëputojnë të e kishin quajtur aksident rrugor, nësa ekspertiza e fundit e kërkuar me këmbulljen tim nga gjykata e apelit të Gjirokastrës, kishte vendosur dhe kishte arritur konkluzionin e Mirfield, ishte zoti Artur Sulçe, një nga ekspertët, dhe unë e falenderojmë për mjetë kamerës tuaj për qëndrimin e ndershëm dhe profesional në atë ngjarje, deklarojnë dhe thonë, jo, vajza s'ka qenë timon, ka qenë tjetër kush. Ata nuk kanë, nuk e gjithë se kush ka qenë, por thonë ka qenë tjetër kush. Mua kjo në interesonte. Dhe me veç këti rasti që ka munduar prokuroria krimin, kemi rastin e Kuksit, nëse nga lept Kuksit. Është bërë punëtori për fajtë të sigurimi teknik dhe u quajtë fajtora i që u vra. Është bërë vajza e një qytetari nga Vaudesi, s'pëthen tani, është bërë, është marrë në njës në shpi nga i dashur i saj, në 7 mëngjesit dhe në një dy së më aquan me arkivojnë në shpi, o zotë, mu të bëjt kjo, dhe nuk dim, as kush doktor e ka marrë, as kush e ka shëqëruar, as kush e ka aquan në morgë, as kush e veshi, me të kush aquan arkivojnë në shpi, këto i mënoj prokurorit, dhe prokurorit është pa prokuror në prokurorit Tiranës, a i që ka mënuar këtë vrasje në kësaj bajnës nga Valdesit. Zotëri, e bisin e spakut, në qëfë se do një fakte dhe prova dhe dokumenta me thërësi se do të aftë të pa kontestushme që s'ka burmeni që këtë nështon këtë këtë mund, se nuk jam trim të them gjera të paqena, por vërë një dorë sepse prokuror bashkas që të vete njërzit pa drejtësisht, pa fajsisht dhe të mbulon krimet, të shpëtojnë vrasësit dhe të vetën pa fajshmit. Falemderit të kësha studio, zëqe. Falemderit zëti Ali, falemderit të takoni pra, do të marrë një ditë tjetër kur gjem rastin që të flasë edhe për të gjyqjet e tua. Shumë të mirë, shumë keq. Inshallah. Dëgjoj avokatin se zaqja ka problem shumë me avokatin. Faleminderit shumë, nuk kam një mik. Faleminderit. Nëse nuk i thua të drejtën klientit. Nëse nuk mua të marr. Ëh. Nëse nuk bashkullon me palën kundërshtare për para, edhe çu çfarë zgjidhje, dhe ju kaçi nuk kam. Me çfarë sa të thash, një minutë. Jo, jo. Të falem, duke më falendemin nga zemën ratë pa ju edhe zërë një avokat shqyqiv që ulloha me këtë me këtë rast, me do të kesh mundësi, si avokat që e betëm për qëtësu në gjithën time, më të japë më palë, vetëm të shka këtë e vendimin e... Jo, jo. E të ashtë, zirë e vëta më dhe më dhe kësa në ashtë. Ju falem në shumë, zoti, u është përbluf me falim, dhe isha Allah dhe të takohë, mëse nuk e di amri, gjallë, u dëshkoj së të shumë gjukat penale, në gjukat të gjallë, atë rizion të central në setë se kemi. Regia falimderi për limë që në datë me fotografitë me gjitha, publicitet dhe rëshirin e misionet e tjera.